Kam kreshnik Haksiu dhe gjam 26 vjeç, duke fituar gjetës e tim në kete kytet, të vogël të kete, i shtrire buze, likenit të ohrit, në gjuglindje të shkiperise. Shtëngje nga ato vende piktoreske ku u gjish nderrohet në nuansa të shkelkjera ke libari dhe të kuke të telene perendim të djelit. Dhe dimrati ashper vijne me ak forse së të bajne të vleresosh, vertet ngrohtësi në ingjezjari ke gerhet në vate. Unë punoj si zdruktetar në një punishte modeste në kender të kytetit, kryesisht duke ndërtuar mobili me porosi, duke riparuar veranda dhe balkonet e vjetruara, ose duke ndihmuar me rinovime banesash. Puna nuk eshte vesanerisht maggjepsese apo mbreselenese, por eshte ndërshmede e kenakshme. Vertet e shigjogj në gjesine taktile të drurit në duart e mia, aromen dalluese të tallashit të fresket në agjer, dhe digjenin e se ajo ke kryqojsh me aftësite e mia do të zgjase per vite me radhe. Shtëpia ime eshte një shtëpise modeste presh druri, e vendosur buze likenit, e trasheguar nga gjishi impasin derrojgje të 5 vjet me pare. Nuk eshte asgje ekstravagante apo e luksit, vetem derra sa dishe me gjekë gerhasin, gje kuzine e vogel, dhe nje verande e pasme ku ulem shumiqen, e mbrem gjeve me nje birre teftohtene dore, duke dëgjuar valet kë per plasin ritmikisht në molin preshdruri. Nuk kam shume shokeri apo nderve prim social këto kohe, e dashurajme e fundit serioze u largua di vjet me pare, e shgëngjer dhe e pekenakur. Ajo dashiron të dritat e ndritshme të kytetit dhe mundesit e di pafundme dhe unë tjesht nuk mund të lajgja pas kete vend. A i përshtatet personaliteti tim në mënyre të përkryer. I tjeshte, e këndrueshme, e parashikueshme, pa drama apo nderlikime të panevojshme. Keshtu e njoha rezarta malikin, fkingjën time ke gjiton të ne shtëpine ngjitur me timen. Ajo eshte 37 vjes, gjeton në shtëpine me tema dhe dikateshe me veranden, e gere dhe kopshtin e perimeve ke kohet, e fundit ishte bere disi i eger dhe i ritur. Rezarta eshte një furtare profesioniste, ose të pak të nkeshtu ishte para se gjeta të ndryshonte. Ajo kishte një biznes të vogël ku shiste bireke shtepje dhe biskota artizanale në tregun e fermerev që do fungjave, por puna nga dalesua ndjeshem pasi buri i sa nderojjet e 3 vjet me pare nga kanceri i pankreasit. Nuk i njih gjave sanerisht mire në ate kohe, por i githe kyteti i vogël njeu ndikimin e humbjes se tij. Ai ishte me sa duket një njeri i mire nga qdo gjekë dhe gjova, një mesues historie në gjimnazin e kytetit. Rezarta dhe june nuk gjemi saktesisht mik të ngushte në kuptimin tradicional, por mbaj me një maredenje të mire fkingjesore. Ajo filloj me gjeste të vogla, une e ndimogja me detira fizikisht të veshtira si prergja dhe grumbulimi i druve per soben, i sad me drua si regullimi i nje rubineti kë pikonte vazhdimisht në lavamanin e kuzhines se saj. No këmbim të ndime si me, ajo silte njep gjate me biskotate sa pop që kura ende të ngrota nga furra ose një fete bugjare, bireku me mole pas diteve të funjaves. Në bisedonim rastesisht mbi gardhin, andon gjehere per temat e zakonshme si modelet e motit, nivelet e ugjiteli kenit, ose si peshkit nuk po kafshonin kete sezon të kaktuar. Disa here benim shetit që të keta se bashku per gjate shtegut të bregut, me kenin e sajte rëses retriver i arteke në ndik të pas. Ajo posedon kete sheljet e kete dhe të rezervuar, si kur po mbart vazhdimisht, diçka të rende emocionalisht, por nuk dëshiron ti ngar kogjetet gjeret me të. Buzekës jet e sajte vertet a gjeneng gjargje relativisht të i ralla, por kur shfaken, ato janë drisojnë e plotesisht fytyran. Floke kafete e red zakonisht të lidhura pasne njebisht kali praktik. Ato si lajtjeter hekes ke duket se mbajnë histori të patreguara ke ajo zgjed të mos indaje. Ate pasdite të se shtunes, unë mberi të ne shtepi me heret se orari imi zakonshem. Punishtja e zdruktetari se umbil në mesdite sepse puna kishte kene, inga dalshme gjate gjite javes. Keshtu ke une i hoka cizmete punes prane deres, mora një lengte, ftohte nga frigoriferi, dhe ndeza radion e vjeter ned homen time të ndengjës.
Gje kenge e vjeter shqiptare luante, mbase per dashurina e humbur dhe rruget e hapura ke shtriheshin deri në horizont. U la renden e koltukun tim të vjetruar, duke pare nga dritargja likenin, duke lene kë stresi i grumbulluar i dites të shperndahe nga dale. Pa plane per mbremgjen, vetem kete si pakesore. Pastash erdhi trokitja një deren timi. Tre trokitje të lehta, të ngjekura nga një me i gjatë me i kelimshme. Gi eshte modeli dalues i trokitjes se rezartes, e kam njohur me kalimin e kohes. Mendova se agjo ndoshta kishte nevoje per ndihme me diçka rreth shtepis e sesaj. Mbasi dera e gragjit po ngeshte per seri si muajin e kaluar. Unë grita nga karrigia, hapa deren kryesore, dhe ati agjo kendronte në verandën time në dritën e zbete të pas dites. Për agjo dukej dramatikisht ndryshi nga pamgja i sagje e zakonshme. Neven të pulovres se saj tipike tema dhe dekshinseve të zbehura, agjo kishte veshur një fustan elegant, në ngjyre smeraldi, me një material të butike i perkafon të format në menyren e duhur. Floket i kishte leshuar per një here. Valet e lira i binin me mbi supe. Dhe kishte pak grim, diçka ke nuk e kisha pare prej kohesh. Per shëndetje Kreshnik tha agjo, zëri i saj pak i dridhur, sikurisht vertet nervoze per diçka. Agjo perkafoi i krahet e saj mbrojshte se rreth belit, ndoshta nga freskja e mbremzjes në agjer. Ke një minute e kohe, sigurisht, u përgjigja, duke u tërhekur mengjane per talene të hinte neze deshironte, por ajo kendroj në verande, duke zvendosur peshen nga ngjera kembe, në gjetren me siklet. Sfare pondod, ajo hodisite nga fustani i saj, duke lemuar materialin me duar me nervozizem. Kam një dasme neser pas dite, një mikeshe e vjeter nga ditet e kolegjit. Askush nuk po vjen me mua si shokerues dhe nuk e di nese kjo duket e peshtachme apo në rregull. Mendon se fustani është mjaft i bukur, unë e ngriva per një sekonda, i kapur në befasi. Rezarta keme kërkonte keshilla dhe mendime per modern. Kjo ishte një territor krajtës ishtiri, por duke i pare atë ke kendronte atje në dritën e verandis. Materiali kë kapte dhe reflektonte shkelkimin nga brenda shtepis e sime, ajo duke absolutisht manitese. Femerore, elegante me një qenueshmeri, kë nuk e kisha pare me pare ne të gjitha ndërveprimet tona. Rezarta, unë sinqerisht nuk mund t'i heksite nga ti, në kësora, duke ngjere fytyrën tim kë po me naksehegj nga turpi. Agjo keshi, nje i keshure vertete, duke mbuluar gogjen me dore sikur ishte e befasuar nga tingulli, sajte i saj shkelkien per nje moment të shkurtir. Thjesht po e tua per të kene i sjelshem dhe mbeshtetis. Jam plotësisht serioz, thashe, duke u mbeshtetur në kornizen e deres, por pas të zhvurare diçka ka ndryshoj në shprehjen e saj. Gjedrigje trishtimi pas buzekeshjes. Sikur dasma nuk ishte vetem per fustanin apo pamgjen e saj, ishte per të shkuar vetem duke u përbalur me mikdet e njohur të vjeter pa dike prane saj. Dogjat e begja peqe me telbesore, por u përmbajta. Agjo me falendruaj sinqerisht dhe u këti per ta ikur. Takate saj ke trokitnin butesisht në shkalete vrandes prej druri. Aten ate, ndërsa une ula per seri në koltukun tim, radio gjake gumezin të mendon gje program bisedash, nuk mund të ndalo gja se menduari per te. Menyra se si sajta i saj ishin zbehurin gjeshem kur përmendisi askush nuk po shkonte me te. Rezarta kishte kaluar nje fer të vertet e duke hamburburin e saj. Dhe tani po përbalej me një dhome plot me sifte të lumtura kreqtesisht vetem. Këgjo me mundon të vazhdimisht. Para se ta digja plotesisht qfare po begja, une isha në kembe, duke veshur një sakete dhe duke ekur në shtegun e shkurter drajt shtepise se saj. Trokita fort. Modeli imi trokitjes jo i saj. Ajo hapideren, ende e veshur me fustanin elegant, duke i vertet e befasuar. Kreshnik, gjithçka në rregull. Nese shketeso hesh se do të ndihesh gjashtë vendit neser në dasme, thashe, duke ferkuar zverkun e kafes me nervozizem. Unë mund të vijgj me ti si shokerues, por ti do të me kesh borx disa nga ato biskota me kopeze çokolate. Se te sa gjuzgeruan nga befasia.
Pastaj Ajo pretendoi se beri një buzekës gjelo zonjare, por unë mund të shigjale tesimin që I pushtoi fytyrën. Marrëvesh gje, por nëse në mëngjes do të vajta inspektoj kemishën tende, nëse nuk është I përshtatshme, mund të ndryshoj mendje për të marrë. Unë buzekësha dhe u ktheva në shtëpi, zemra ime duke rrahur në gjeshëm me shpejt se zakonisht. Radiogja ndeluante, por unë mezi I regjistrova zërin. Në vend të kësaj, unë kërkova në dollapin tim, duke provuar kemisha elegante që kisha harruar se I kisha, duke imagjinuar dasmen, shikimet që do të merrnim pashmangshmërisht nga njerëzit. Per herët e pare pas një kohe të gjatë, vetmia I keten diheq pak me pak mbitesi dhe bosh. Mëngjesi I ardhshëm erdhi me shpejt se sa I prisgja. U ngrita herët duke u marrë me një prize elektrike problematike në kuzine që kishte beri. Sherre prisgja vesh. Të late lirshëm nga sistemi I vjetër elektrik në shtëpi. Kisha veshur kemishën tim të bardhe, por ishte vetem gjysme e futur brenda, me menget të palosura nga puna me instalimet. Kafeja poziente, duke mbushur ajrin me atë aromet të pasur, tuke surë, dhe radiogja ishte vendosur ulet në një program mëngjesi që diskuton të parashikimin e motit të fund gjaviz. Një trokit që e lehte me ter hoki nga kutja e veglave. Hapa deren dhe pashe rezarten duke që freske dhe irregullt me shinse, të zakonshme dhe një pulover të lehte, duke mbashtur një kuti të vogël kartoni që e digja se përmbante biskotat I sajt të famshme shtëpi. Floketi kishte lidhur pas në bishtin I sajt të zakonshëm, por disa figje kishin shpetuar, duke I rregullor fytyrën natyrshëm. Ajo buzekeshi, por kishte një nuanse nervozizmi në shprehje, sikur po e mendon të di here që te marrëveshje. Mire mëngjes, ta Ajo, duke hyre brenda papritur një ftesi zyrtare, gati per inspektim, unë kesha duke fshire duart me një robe, por po te paralaj me roj, nuk jam saktesisht ekspert mode apo diçka tjetër. Ajo I hodhi një si kemishes si me ne menyre kritike, duke zgjatur duren për te regulluar jaken me një tërheqje të shpejte dhe efikase. Gishtat I saj preken kafen time për një sekonde, duke dërguar një ngrotesi të papritur në të gjithe trupin tim. Ti dukesh mire kreshnik, por futja brenda si që duhet. Sot ishe shok e ruesi dhe shokja ime zyrtare, bera si që me udhezoj, duke unë gjere disi I vetedi shem nen veshtrimin e saj vleresues. Ja shume me mira, u pergjeg Ajo, duke me dhene kutine. Shperblimi it para prak. Mos I hate gjita para se te nësemi. Ne keshëm dhe, ashtu si që erdhi, tensioni u lehte su angjeshëm. Une I hodhën një filkshën kafe dhene u ulem në trajezen e kuzhines per disa minuta duke folur per udhetimin kë kishim per para. Dasma ishte rreth një ore në gjug, në një kender eventesh buzeli kenit afer korqes. Mjaft e sofistikuar per mikteb gjeter te kolegjit me para, por ende duke ruajtura te sharm autentik shqiptar. Rezarta përmendi se si nuk kishte pare disa nga këta njerëz prej vitesh, dhe une mund të ndigja shketesimin dhe angtin e fshehur. Përbalja me pyetje te pashmangshme per gjeteni saj, humgjene saj, pa as një mburogje apo mbrojtje. Ngarkuam kamioncinën time, as gje e veçante, tjesht një kamioncine e vjetër, me një kuti veglash të vendosur për gjithmonë në pjesën e pasme, të morëm autostraden. Rruga per kafoj likenin per pjesën me të madhete udhetimit, u gji kë shkelken të nën djelin e mesdites. Une I mbajt të biseden kelimisht të lehte. Histori nga punishqa e zdruktetarise, si hera kërënderto van gje biblioteke me porosi për gruan e kre bashkjakut kë, përfundoj duke kene shume e larte për tavanin e saj. Rezarta ndau kopezanga ditete saj të abjekjes si eksperimentonte me kombinimet e pazakonta shigjesh si livando dhe mgjalte, por hiri pas hiri Ajo keti suhej, duke pare nga dritarja, dhe une pesqja veten se silat kushtime specifike po e të riknin. Kur mberitem në vendin e në ngjargjes, një sale elegante me dritare nga dishe me janet tavan me pamgje nga uji shkelkjes, parkingu po mbusheq me shpeqte si me makinat e shtrenjta dhe të shkelkjeshme. Rezarta reguloj fustanin, I saj një heret e fundit para se te dilnim nga kamioncina. Gati e pjeta duke I ofruar krahun tim.
Agjo e mori, dora i sa lehtë por e këndrueshme, ak gati sa mund të gjemëndon gjeheri. Brenda vendi gume gjinte nga aktiviteti, mbrojtë se tavolinet e bardha, aranzime lulesh të fresketa kudu, dhe nje kuartet harkesh ke luante butesisht në shep. Kokat u këtjen dersa hinim se bashku. Shikime kureshtare nga nxeres ke kartesisht, e nxinin rezarten nga shume kohe me pare. Agjo me prezantoi si fkingjin tim kreshnik, por mënyra se si sita e mikve të saj shkelkien suggeronte se ata po leksonin dukshem me shumen e marrëdhënien tone. Gjetem vendet tona të kaktuara në nxje Trieze me disa nga mikte e saj të vjeter të kolegjit. Vetej ceremonia ishte e shkurtër dhe i embel, nusja me një fustan të bardhe të rjedhshem, Henrike shkelkente sikur kishte fituar lotarine. Rezarta shikonte me një buzegeshje të bute, por une e pashej ate duke fshire si te një osedi here me një pecetej. Me pas, gjate ores se koktegjeve, filuante vine pjegjet. Ema, sa kohe pa u pare, ta një grua me entuziazem, duke e perkafuar fort, dhe kusheshte ki gjallosh i pashem ke zgjelle, thjesht kreshniku, u pergjigje rezarta, luke me shikuar, po me shokeron sot, gruaja beri me si medituri, e po mire per ty, me në fund gjeve një shokerues të ri, fytyra e rezartes u skuk, por ajo keshi. Une kendrova i kete, duke pire pijen time, por nën Trieze, i kapadoren. Ajo ma shtrengoj me nxehere gishtat e sajsh duke underturur me të mjet. Unë naturale, sikur e kishim bere në gjekin here me pare, kur filoj sherbimi i darkis, biseda në Trieze u be e gjalle dhe e animuar. Histori të vjetra nga kolegji, shaka të brendshme kwe e benin rezarten të keshte sinkerisht. Une u futan e biseda ku mundesha, duke ndare një histori per një udhetim katastrofik peshkimin e liken kwe i beri të gjithe të keshnin, por në mes të pjates kriesore, shokja e sajme e mirenga ate here u perkul, pra rezarta këndermen të ambashkete tjesht si fkinj per gjitmone, në gjeva rezarten të shtrengohe prane meje. Para se agjo të formulon të një per gjigje, une e pashe drajt shoke se saj të tashe karte, në fakt une gjami dashuri i saj. Trieza u beplotes ishte kete per një sast, pastaj shperthiu në të keshura dhe doli të befasishme. Rezarta me shikoj, syte e saj të zgjeruar, fytyra duke u bere roze e të li, por ajo nuk me korrigjoj apo kundërshtoj deklaraten, në vend të kesaj, ajo me shtrengoj doren me fort duke u afruar, nuk kishe pse të beje kete, peshperiti ajo, dogja i murmurita. Kë ati, atmosfera në Trieze ndryshoj dramatikisht. Rezarta ju relaksua dukshem, supet e sa gjule shuan dersa ajo umbeshtet tek une gjate, fjali meve. Une i vuran një kra ret kariges se sajr, dhe kur banda luajti një balade të vjeter, ajo mbeshtet i koke nesh patulen time per një moment. Une i solanti pastat e sajt e preferuara nga tavolina e shërbimit, dhe në shkembjem shikime ke komunikonin me shume se sa mund të benin fijalet. Mikten daluan se pjeturi pjetje invaziv, në vend të kesaj, ata në terhoken në retin e tirë si kur të kishim kene gjithmonen gje qift. Kur pjata kriesore përfundoi, dielli po perendon të mbiliken, duke pikturuar domen në nuanka të arta. Rezarta me shikoj, si te e saj me te bute se sa i kisha parendon gjehere. Faleminderit per kete per gjitshka, da agjo ketesisht, i shtrengova doren, kur dohere. Ndersa pjatat e pjates kriesore u pastruan nga sherbesit, banda ndryshojnë gjeshem ritmin, zhurma e bute e bisedave, u zeven desua me melodime të gjalla, duke sinjalizuar filimin zirtar të pjeses se kërcimit. Doma u ndryshua me drita dekorativ ke shkelkenin lart, duke u paskiruar ne likenin gjashte si gjete shperndare më mbi ugje. Qiftet tashme po shkonin drejt pistes se kërcimit, duke keshur dhe duke u tundur se bashku. Une i hodhan gje si rezartes, e sila po bisedonte me një shoket e vjetër dhom, fytyra e saj e skukur nga vera dhe ngrohtesja e mbremgjës. Gjegati per kete, e pjeta, duke tundur koken drejt pistes se kërcimit. Zeri im doli me hezitues se sa kisha ndermend.
Nuk isha shume I dene për skercimit, me I kete me nje cekën dhe shara si sa me nje valz. E gjo të ndi koken në filim, një buzekës gje e turpshme I shfakej. So gjo nuk kam kersir preq vitesh, por pastaj, si ku por I shkirtonte, a gjo ungrit dhe me kapidoren. E gja, nëse po te I tërhek në kete dasme, nuk do t'i shmange shkircimit. I lashe të me tërhikte atje, duke unë gjerë dizi, si një femija në valezimin, I të ishte pare të siklet shem të shkoles. Banda kaloi në nje kenge me të ngadalte, një balade klasike me tingus kitare, dhe nje melodike mbushi ajrin si nje vale e bute. Rezarta vendo si doren në shpatullen time de une, e mbeshteta timen në belin I saj, duke u kuqdesur temos e shtrengoja shume. Filonim televiznim, në filim me siklet, hapatemi pak sa gjashte ritmit, të keshurat e saj këshpertenin kur gati I shkelgja kembet. Je I tmershem në kete, talia gjo, zeri I saj I leta, syte keshkelkenin në ndrita. Po mire, eshte hera I me e pare pas një kohe, u per gjigja duke keshur, por me tisi partnere, du të I adal disi. Gjetem ritmin tone pas një minute, sikleti u zhduk ndjarë sa muzika në mbeshtilte, ajo u afrua, koka e saj u anua drejt gjoksit tim, dhe une mund të ndjeja ngrotesine e frimes se saj, aromen delikate të parfumit të saj, diçka floreale dhe të bute. Bota unë gushtua vetem të kne, të nja e fustanit të saj, menyra se si gishtat e saj perkuleshin në kemishen timi, ritmi I kendrushem, I kenges ke perputajme rahqet e zemres simi. Retnesh, ciftet e gjera rotuloheshin për une mezi I vurari. Dikush nga tri e zajone fersheliu me logje, dhe disa koka u kthjen drejt nesh, peshperigje ke lundronin ne a gjer, rezarta u shtrengua per një sekonde, duke pare peret sikur ishte papriture vete dishme per si tembine. Engjorogji murmurita duke e tërhekur një fraksion me afer, gjemi vetem ti de une tani. A gju relaksua dora I saj reshkiti në kafen time, kete drejte, kuqti interesun qfare mendoj ne ata, kenga arriti në refrenin e saj emocional, dhe ne ate moment me dritat kes beheshin dhe likenin ke shkelken të perte I dritareve, rezarta me shikoj, si te I saj I mambanin te miat, plot me diçka te patreguar. Mire në gjogje, ndoshta, ose fillimi diçka gje me shume, para si ta perpunogja a gjo ngrit ne magjete gishtave dhe shtipi buzet e sajne te miat. Ishte e bute ne fillim, hezituese por e vertete. Doma dukej se u zhduk plotesisht. Da gjova brohoriqe dhe Eduard Trokiqe te largeta, por e gjite rendezja ishte a gjo. Shigja e veres ne buzet e saj, menyra se si a gjo përshtatej me mua. Une e puta per seri, butesisht por me siguri, dora I me duke I kapur fytyran. Zgjali me shume se sa prisgja, një shkendigje këndizej në diçka me të telle. Kur u ndame, banda po e mbyll të kengen, dhe Eduard Trokiqe u përhapen në turme. Jo vetem per muzikën por perne, si që dukej. Fytyra e rezartes ishte roze, por ajo nuk I largoj shikimin. Nuk e di sfare me kapi, peshperiti ajo, me gjithë se buzekeshja e saj tregonte tekunder ten. Jam I lumtur këndodi, u përgjigja duke e mbajtur ende afernder sa filo e kenga qeter. Kërgjia me tenja kenga qeter me leta tani, si kur pudja kishte tirnjo barriere të padukshme. Por shpejt, prezantu e si tirit e gjite per seri per hedjen e buketes. Mikta e rezartes e panede e terhoken, duke keshursi në kohen e kolegjit. Egja, rezarta, shtetranite, ajo protestoj gjysme zemre, por perfundoj ne grupin e grave bekare kë kendronin pas me krahet e krikezuar. Nusja u kthie, numeroj mbrapsht dhe hodi buketen lart. Ajo harkoj ne agjer, petalet fluturonin, dhe rapikerisht ne duart e befasuar atë rezartes. Ajo e kapi refleksivisht, duke e pare sikur, ishte një tengjil ingzete. Turma shperteu per seri ne brohoriqe, mikta e saq duke e talur. Duket se tigje radha qeter, rezarta. Ajo u kthie tek une duke mbajtur lullet me një veshtrim tales. Kjo eshte fagjiit e di. Une kesha duke I marrë doren e lire. Hej nëse ki eshte një shengje nuk ankohem. Site e saj takuan te mite, lozëngjare por me një nuanse serioziteti. Do të shohim për këte.
Ndërsa në të vazhdoj, energjia në do me ke gumezin të rreth nesh, ngjeva një ndryshim, sikur kjo nuk ishte me thjesht një favor, ishte fillimi i diçka që kë asnjëri prej nesh nuk e kishte planifikuar. Udhëtimi kthies nga dasman ndihej ndryshi, i ngarkuar me një energji të keteke nuk kishte këne gjej në rrugën e vajgjës. Autostrada ishte i errët tani, i gjete shperndëre, më bilikën si shikshellon gjatë e largjeta. Dhe rezarta bante buketën në prehër, ere pas here duke e pare me një përzirgje, argetimi dhe diçka gjë me te. Dhe le, nuk folem shume në filim. Muzika e bandes ende na gjehonte në koke, por dora e saq gjeti timen në per konsole. Gishta te ndërturu sikur ishte gjegja me naturale. Kur u futem në rrugën e shtepive tona, kontura e njohur e shtepive tona shfakej në ndritën e henis. Shtëpizat prej druri kra per kra, të ndarave tem nga një gardhi u let dhe një pamgje i përbashket e u gjid. Unë e shokerova dhe rritë dera e sajgj, agjri i fresket i natjeske mbarte arumen e letet e pishes nga pigjet ati prane. A gjo u kthe nga unë, ende duke shtrenguar lulet, se të i sajgj ki kerkonin temi të ne dritën e verandes. Pendo hesh per ate putje, pjeti a gjo butesisht, zeri i sajgj me zinje pesh perice. Sikur po testonte ujërat, une u afrova, zemra ime e këndryshme për plot. Kam pritur per të per një koheta gjate rezarta. Buzet e sajgj u perkulen ne një buzekeshe, dhe para se të toshame shume, agjo u afrua, duke me putur per seri. Kete here, me thelle, me ngadale, paturmen apo muziken. Ishim vetëm ne, duart e saj në gjoksin tim, temjat në belin e saj, bota kes behej në tingulin e valeve në largesi. Kur undame, ajo mbeshteti ballin e saj në timin per një moment. Natën e mire kreshnik. Natën e mire murmurita duke e parete hinte brenda, drita e saj duke undezur, kwenga ajo nate, ku firi midis shtepive tona uzbe. Mengjeset filonin me mua duke zir kafe në kuzinen tim, vetëm per të degjuar trokitqen e saj, të butit e të njohur, të ajo hintemi në tufe të fresket me mufina o seskones. Floket e saj ende të së regull të nga gjumi, u leshim në trajzen të me duke biseduar, më baj avullin ke ngrihej nga filaksanet të ne, per projektin e fundit të punishtes, ose se likeni pongrinte me heret ketevit. Mbremgjet përfundonim në një vendose qetrin, duke gëtuar darkë të tjeshta, makaronash me barishte nga kopshti, i sajgji rritur ose peshik të pqekur nëskare kë kisha kapur në një ditet të rale pushimi. Shikonim filmat të vjetër në divanin e sajgj, këmbet e sajgj të futura në një batanigje, krahu imreth shpatulave të sajgj sikur kishte kënej gjithmon e keshtu. Rezarta u hap me shume ne ato ore të keta, në gjenate, ndërsa u leshim në verandën e sajgj me filksan e sajgji, ajo me tregoj per netet pasi burri i sajgj vdik. Heshtjen e pafundme në shtepi, me njëren se si rinte zgjuar duke pare tavanin, duke luashtur qëto kushtim derisa të dhemte. Mendova se nuk do të ndjesha kurreme e plote, refeu ajo, zeri i sajgj duke u tjerë, une nuk ender preva. Thjesht i mbajta doren duke e lene fjalet e sajgj të mbushnin hapesiren, në kembim, une ndava plaget e mia, e dashura ke ishte larguar sepse une nuk dogja të shkogja në kitet. Si me beri te kisha frikët e le shogja dike brenda, i shkete suar se do t'i humbisja edhe ata. A gjo dek gjoj pak gjikim, gishti i sëq duke vizatuar rate në pelemben tim, ne filuam të ndash me gjeret e vogla këndertonin gjë gjeti. Rezarta me ndimoj të pastrogja kopshtin tim të rritur një fund gjave. Duart e sajne toke ndersa mbilnim, hortensie prane dritëres. Dhe kalterta si fustani i saj i dasmes. Ki vend ka nevoje per pak ngjire, ta ajo, duke fshire balten nga fakgja e saj. Në kembim, une regulove instalimet elektrike në kuzhinen e saj. Dritat ke kishin pulsuar ke nga dimri i kaluar. Sa kohë këndermen të kendroshketu, ingas movën dersa shtrengogja viden e fundit. Sa kohë të me keshti, u pergjigja jo, si te i saj ke takuante mi të mengjëngrote si ke ma shtrengoj gjoksin. Por kyteti e vuri re, në një event e vogel siki, fjala udheton shpajt. Në punisht e koleget me ngacmuan gjate drekes, dek gjova ke po fluturon lat me fkinjën e madi, të paska zene fkinja e madi, apo jo,
Une e kalova me njetë e keshur, por me ngacmoj pak, me një rësësi e reduktuan në një shaka per moshen. Rezartene vëgjtime kek, me këte e sajtev gjeter nga tregu peshperit nin kurajon dalon të per furnizime, dhe njara ma gje e të roki me njane në dikanin ushkimor. Gje e sigurt per kete, rezarta. Shte pak i ri, apo jo, a gjo me tregoj per kete gjate darkes atenati. Piruni i saj duke levizur ushkimin në peaten e saj. Une i vendos agotin. Gje e shketisuar per atege tone. A gjo ngriti site, shprehja e saj e këndrueshme. Ata mund të flasin sa të duan. Une tjesh duhet të dikepo, i këndroj besnike vetes në të dive. Une zgjata doren ne per treze, duke imbuluar doren me timen. Ate here gjo eshte e gjita ke kare ndesi. Në shimbremgje, pas një ditë të gjatë në punishtë, ore të tëra duke le muar drulisi per një set ngrenje me porosi. Duarte mia të len duara dhe me kopeza, vendosa se ishte koha. Diliu zit poshtelikenit ati embremgje dhe se premtes duke hidur njem gjegull të arte ne per oboret tona. Une kaluva pas ditën duke u pergatitur, duke varur drita dekorative per gjate parmakut të verandes, duke shtruar në gje mbulese të kuke me kwadrate në trezene vogel pas shtepise dhe duke pjekur bifteke me patate nga tregu lokal. As gje ekstravagante, tjeshte dhe e ngjere. Ma gje mora disa nga hortensit ke kishim më mbjellës e bashku, duke i reguluar në një vazo si kender treze. Rezerta u shfak pikerisht në kohe, duke trokitur butësisht para se të hinte. Ajo ishte me një fustan të lehte verur, flokete le shuar, duke mbashtur në gje shishe vere ke kishte marre rruges per në shtepin nga fura. Çfare ishte gjithe gjo. Pjetja gjo si te e saj u zgjeruan dersa ekte në verande, duke pare pamgjen. Dritat ke pulsonin, gjurma eskares ke zbehej, valet ke perplaseshin butesisht poshte. Darka, tashe, duke në kësgjere karigin e saj, mendova se na duhejn jenate sik gjo. Ajo uul buzekeshja e saj e bute de kureshtari. Nuk kishe pse të kalojgjik gjithekete mundim. Dogja. Ne hodhem beren dhe hengrem në killin ke po e rësohaj, duke folur per gjith qka dhe askgje. Klienti i qudi qem në furën e saq ke gjith mone kërkonte me shume kremi, varka e vjeter ke po mendogja të restauroja poshte molit. Ajri ishte i fresket, duke mbajtur aromen e pishes dhe ugjit, dhe per heret e pare pas një kohet e gjate. Ketesia midis në shëndi hej plot prem time dhe gjodhimgjit e patreguar. Ndërsa pjatat pastroheshin dhe i gjet filluan të shfakeshin, une i kapadoren në per trajeze. Rezarta eshte diçka ke duhet tetëm. A gjo anoj kokeen gishtat e saq duke shtrenguar të mita. Qfare i eshte? Mora frime, fjalet ke kisha praktikuar gjithe gjaven dolen të kendrueshme. Nuk dua ke në të gjemi vetem të dashur në emer, dua ke gjo të gjete e vertete, në bashke hapur, pa u fshehur me nga ajo ke mendoj në njërezit, du të gjesh me mua per gjithmone. Site i saj kërkonin temite. Një perzirje befasi dhe ngrotesje i pushtu i fytyren. Ajo nuk foli me njëhere, por pastaj të ndikoken, një lot i reshkiti në fake. Kam pritur këtë ma pjesë shkete këngadas ma, peshperiti ajo, duke u ngritur per teme per kafuar. Ne u per kafua mati, te ke shurat kë perzi heshin me iren, ko ka e saj në gjoksin tim dersa bota duke që ndalonte. Kënga ajo nate, ku firi mes di shtepive tona u be i pakarte. Rezarta filloj të kalonte me shume kohe në shtepin e time, gjerat e saj gradualisht po leviznin, një filksan i preferuar në dolap, veglat e saj të pjekjes në sirtar. A gjori hapit e zen e saj të pjekjeve në treg, buzekeshjet e saj vinin me lete, kyteti e vuri rendrishimin, por pesh peri gjet u pakisuan me kalimin e kohes. Unek të hesha në shtepi me aromen e bukes se fresket të darkonim në verande, duke pare likenin ke shnder rohej në argjend nën hene. Regulova e dhe shtepine e saj, ripikturova muret në ngjirate buta blu. Ndërtova një lekundese per paraku leshim më bremgjeve. Koka e saj në shpatulen tim. Fkëngjet u mesuan të nashihnin bashke në tregun e fund gjaves.
Unë duke mbajtur shportat e saj me lullë ndërsa ajo tregtonte për Perberes ose duke e kurdore për gjate shtegut të bregut, keni i saj që vraponte për para. Edhe gjemta e punishtes u zbuten me shakate. Njeri me rahu ne shpatul duket e ne, duket se ke gjetur njetes me arë. Nje mëngjes jo shume kohe me vone. Rezarta dogji per seri një tufe biskotash e shperkendruar nga nje recete i reke po e perfekciononte. Ajo inksori nga furra, duke u vrenjtur nga skagete erreta, unë e mora nje e kafshova pavaresisht krokanses se skajeve të gjegura. Ende me të mirat ke kam ngrene, tashe duke keshur, sepse janet e tua. Ajo keshi lotet i ridnin dersa me per kafua. Atë kushtohet çfare të pjeta atë ditë të pare per fustanin, unë i kapa fytyren gishti i mi madh duke i ferkuar faken. Nuk do t'i hek kuriosite nga ti. Ne atë moment me djelin ke rezatonte ne per dritare dhe likenin ke zgjohe gjashte, unë e digja se kishim dertuar diçka të kendrueshme, nga hiri i homgjes se saq, nga vetmia i me e kete. Shtëpite tona shkelkenin per seri me driti, ta mbushura me te keshura, aromen e pëgjekjeve dhe premtimin e mëngjeseve të tjera si ki. Kam kreshnik haksiu dhe gjam 26 vjeç, duke fituar gjetes e tim në kete